إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azze ve Celle falenderojmë, prej ti i falë dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Jemi në fund të muajit gusht dhe në fillim të muajit shtator, muaj të cilët simbolizojnë fillimin e vitit shkollor, muaj të cilët simbolizojnë fillimin e kërkimit të diturisë për çdo nxënës dhe student, muaj të cilët simbolizojnë se besimtari duhet të përvjen krahët dhe të rreket që të praktikojë urdhrin e parë të Allahut Azza wa Jall, urdhër i cili është ajeti i parë i zbritur në Kur'anin famular, ku thot Allahu Azza wa Jall: "Iqra, lexo." Tani është koha fillo dhe lexo. Tani është mundësia fillo dhe studio. Tani është shansa avancohu dhe bëhu më i dijshëm, më i përgatitur me intelektin tënd. Tani është mundësia që ti të ngritesh me dituri, që ti të praktikosh urdhën e krijuesit tënd Allahut subhanahu wa taala, që ta çojësh në vend emrin dhe urdhërin e zbritur mbi shtatë kaqej, i cili thoshte: "Lexo në emrin e Zotit tënd, i cili të krijoi." Pra o djem, pra o ju nxënës, pra o ju student, fillonjani me leximin, fillonjani me studimin, sepse kjo është rruga e cila rrugë garanton shpëtim dhe rahatin dunjo e nahiret. Sepse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam përgëzon kërkues të dituris në hadithin e tij të vërtet, ku thot: "Men seleke tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna." Dhe kush e zgjedh rrugën për të kërkuar dituri, Allahu azza wa jall atij njeriu ja lehtëson dhe ja bën të lehtë hyrjen në xhenet. Ja mundson hyrjen në xhenet me lehtësi, për shkak se ky njeriu është ngritur me dituri, sepse dituria lehtëson hyrjen në xhenet, nga se ta mundson që të praktikosh çdo të mirë dhe të largohesh nga çdo e keqe. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Innal malaikata la tad'u ajnihataha ridan li talib al-ilm." Thot me të vërtetët melaqët shtrin krahërorët e tyre, shenjë respektin ndaj kërkuesit të diturisë. A e din se melaqët shenjë respektin ndaj teje, i shtrin krahërorët e tyre. Dhe thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Wa inna talib al-ilmi yastaghfiru lahu min man fi as-sama'i wal-ard hatta al-hitanu fi al-ma'." Thot a e dini se për kërkuesin e diturisë bëjnë istighfar çdo krijesë e cila është në qiell dhe në tokë, biletat edhe balena e cila është në thellësin e detit, e cila është në thellësin e ujit, bën istikfar, kërkon falje prej Allahut Azza wa Jall për kërkuesit e dituris. Pra të o ti i cili ke vendosë që të kërkosh dituri, për vjeli krahët dhe qëhe në vend e manetin e Zotit tonë. O ju në zënës, o ju student, mos harani se keni përsi për detyrën dhe obligimin dhe emanetin tonë, që ju të jeni pasardhës të avancum, pasardhës të shkollum të këti umeti dhe të këti populli. Sepse një popull dhe një umet ka mundësi që të ngritet me dituri dhe me shkencë, dhe mënyra e mposhtës të humbe se ati umetit është mos dituria. Dhe ne nëse kemi dëshirë që të ekzistojmë dhe të vazhdojmë në ekzistencën tonë si populli ngritur dhe i avancuar, mund këtë që të arrijmë vetëm e vetëm me anë të kërkimit të diturisë. Asnjëherë nuk arrijet përparimi dhe avancimi me anë të muskujve, dhe se avancimi dhe përparimi vërtet arrijet vetëm e vetëm me anë të kërkimit të diturisë. Dhe mesazhi i dytë është që çdo nxënës, çdo student ta ketë parasysh se kemi obligime dhe detyra ndaj profesorëve tonë, kemi detyra dhe obligime ndaj arsimtarëve tonë, që ata të respektojmë, që ata të nderojmë, atyre të mos ja kthejmë fjalën, të mos ja ndërprejmë fjalimin, sepse ata janë ata të cilët neve do të na japin dituri dhe do të na sigurojnë avancim dhe rahatin në të ardhmen, dhe do të na garantojnë një ardhmëri të shkëlqyer, e cila na garanton përparim dhe avancim dhe udhëheqje në këto troje dhe në këto vende. Dhe në fund, mesazhi i fundit është edhe për arsimtar dhe profesor,
ta din dhe ta kem parasysh se këto fëmijë, këto evlat, këto vëllezër të ton janë emanet i tyre dhe sa ata u akimilon në besim që ata këto nxënës dhe këto student që t'i avancojnë dhe t'i amësojnë të miren edhe se çdo dituri e cila është në dëm të tyre e cila është në dëm të fejës të tyre çdo dituri e cila është në dëm të traditës të tyre çdo dituri e cila është në dëm të kombit të tyre e kanë për obligim dhe detyrë dhe emanet që ato dituri të mos u amësojnë e vlatëve tonë të mos u amësojnë nxënësve tonë sepse e mira, vetëm e mira mësohet në përklasa dhe asnjëherë dhe asnjëherë as në përklasa nuk mësohet e keqja. Dhe themi, lusë Allahu Azza wa Jalla që këto nxënës të student, Allahu Azza wa Jalla t'i jep imër dhe shëndet që sa më shpejt të maturojnë e të mos shëndrohet në fund të maturia e tyre në matoshi për shkak se ne syti kemi të kthyre ka ata dhe kemi ymit dhe shpresa të mëdhaja se këta nxënës dhe këta student një ditë prej ditëve do të bëhen udhëhecës të tonë të cilët do të na zbardhin fytyrën para gjithë alemit. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا اللهم انصر إخواننا المسلمين في بورما اللهم كن لهم عونا ومعينا إنك ولي ذلك والقادر عليه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Soni safat mos të nisbrastira me sjosh xhamatet të cilët janë jashtë të kenë kujdes në radhitjen e safave dhe të mos falen ka 2 ka 3 apo 5 veta me hasra jashtë safave. Mudo prej safave do të thotë nuk ki namaz. Ju lus për hir të Allahut që të keni kujdes në radhitjen dhe ndretimin e safave. Edhe këtë xhamat do ta informojmë xhamatin se do të mbledhim ndihmë për xhamin, pasi që kemi bërë renovime të shumta na kanë bërë disa obligime dhe disa borxhe ndaj disa mjeshtrëve dhe placeve të cilët kemi marrë materje prej tyre, i lutem që çdo kush me mundësitë e tyre ta nderoj xhamin. Bano hazër për namaz. Allahu akbar. Subhanallah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله